Po mundohen ta gjejnë pra të fundit për të marrë fitoren, për të marrë dhe kualifikimin për finale, por Genzi me një gadini. Gadini, ec gadini. Tre aty. Bën të punoj Galilin, pra sa menova që do t'jetë rëndi i përfunduar, po që Genzi nuk menon kështu. Genzi ka ende diçka për të shtuar në këtë takim. Të shohim se Genzi çfar do bëjë, një loj shumë i mirë, tash prej Genzit në anën tjetër, një veprim shumë i mirë i Genzit që po vije në palas, ndërsa në anën tjetër Tonza, sigurisht po mendojnë që Genzit është duke shkuar në bë. Një veprim shumë i mirë, një veprim shumë i mirë i Genzit, po do ta menaxhoj tash qetësinë Genzit këtu. Tonza nuk është, Genzit nuk e din që Tonza nuk është offer, as Tonza nuk e din që Genzit është në default këtu. Bëhet edhe montimi i bombës këtu, e tash se ku do të shkojë Genzit është çështje është çështje mendjesh kjo, se është loj mendje tash se çfarë veprimi Genzi, ende i pasigurt Genzi se ka do vije Tonza, e Tonza që shpëshit po vjen drejt junglit, ka marrë AWP këtu, ndërsa Genzi është në Firebox këtu. Një veprim shumë i mirë. Të shohim tash Tonza aty është duke nuhatër, Genzi në Genzi e din që Tonza është duke çmutur bombën, edhe Genzi kështu që ja sjell edhe rundën e 6 pro. Boost. Çe. Çe ko boosti. Jam tu e po, qëto më putë qo. Nice Kalfi. Nice Genzi. Kush do më konë që kjus për di veç. Nice, hajde edhe njo, easy. Bravo be, qajo, hajde Endrit. Që ku për det, që kjus flisht e ka rock lunatiki. Sa me sa janë, 4 vs 2 4 vs 2 t'jem jenë. Ej, në për smoka, që kjo Kalfi ka qa. Ace ka po Genzi. Po mërë dhe trajon të fitu. Rashmet du. Rashmet. Në bë, po nuk e di në lasë, ju se me ditë krejt në bëja. Po prap si djetë, që pësëm që ka më konë në barazime. Atere flash e kanë dytë, jon tu hi beta, Cyclone e ka hek njën flash, një... Okej, s'po foli mo. Bravo për betën! Qajo, më sugut një djemë. Bravo për betën, një kill tjetër shumë i bukur. Edhe po presim, edhe një kill. Shumë mirë aty, një barazim, shumë i fort, po shkonë për ekipën. 5 star aty, 15-15 dhe ka me pas një barazim për me shku në extra time! Bravo, ace ka bo! Bravo aty, një ace për betën, cili u konë që kjo beta? Genzi! Një super ace në roundin e fundit për me barazu për Genzi! I dropped AK, bro. Gent, I told he went A up, bro. Piece of shit. I dropped AK, bro. Gent, I told he went A up, bro. Piece of shit.
Ah, kurwa. Whatever.